Radio Rilindja. Radio e juaj. Çdo të premte nga ora 20 deri 23. Kuadro, kemi kapacitet edhe për të hapur edhe klasa tjera këtu, sepse vetë arealet e këtij objekti na i mundsojnë që të kemi edhe klasa më tepër. Ku thashtë edhe më herët kuadër kemi profesor arsimtar që janë në pritje, janë në rezervë, në qovë që do të rritët numri në nxënësve, sepse mund të them vjetë kishim 160 nxënës, ku për tyre 60% mund të me kanë vijuar regullisht mësimin, që do të thotë mbi 100 nxënës i kemi pas në shkollë, po ne mendojmë që të arrisim këtë numër dhe ata që të regjistrohen nga dita e parë të jenë më të rregullt, jo të vijojnë një muaj, dy apo tre, pastaj ta lënë, kështu që kemi dëshirë që të jenë nga dita e parë dhe deri në mbarim, për shkak se të dielat nuk janë shumë, ne mund të kemi 4 apo 5 diela në muaj dhe shumë shpejt vjen edhe përfundimi i vitit, pastaj ata që kanë vijuar shumë pak, domethënë kanë qenë pjesë e organizimit të shkollës, ne kemi paraqitur që nuk mos t'i japim vërtetime, sepse ata nuk kanë mund ndjekin atë që nëse kanë ardhur vetëm se 3-4 diele për tërë vitin. Kështu që kërkojmë dhe bëjmë apel të gjithë prindrit që të sjellin fëmijët e tyre pra në sferën e gatit nr. 8. Kati i dytë është vetëm se për kulturë dhe arsim kombëtar, po ashtu edhe fetar, sepse aty zhvillohet edhe mësim besimi, ku vetë stafi i mamave apo xhallarëve të kësaj qendre i informojnë dhe i mësojnë, domethënë në edukatë fetare islame, gjithashtu edhe në leximin e librit të famshëm Kuranit. E po mirë, ja këto janë informatat për shkollën Shqipe në Infroshin Oslo Pro, të me një shtator fillon regjistrimi dhe ndohën klasë të kështu që mos hezitoni, i keni fëmijët dhe është mirë pra që të vini këtu dhe ta shikoni, mund të jeni dy dile për shemën, ta aprovoni dhe pastaj normal vendosni a do të dërgoni fëmijën këtu apo ju. Mirë me thoshë... Pastaj kemi alush, dhe më thonë, jemi ende shtator, fillimi shtatorit, dhe më thonë, me njëherë javën tjetër, e shtunja e pare e vikendit, dhe më thonë, të datës 7, është feste e madhe për shqiptarë në Norvegji, vazhdimësia asaj feste që kishim vitin e kaluar, dhe më thonë, dita shqiptare në Norvegji, ishte hera parë vjet, tani po bëhet e dyta, besoj që do të bëhet më mirë, për atë dhe kem ftuar organizatorin që do na informon më holësisht rreth organizimit se kush do të jetë pjesë dhe çfarë do të ketë të përfshirë në program. Normal do të bashkëbisedojmë pra me bujarin në lidhje me këtë ditë të madhe, sepse është më rëndësi pra që sa më shumë të informohen edhe të dim se ku kemi arritur, sepse nuk ka edhe shumë kohë. Kjo dikun komplet 3 javë mas 3 javë, domethënë është një ditë shumë e madhe. E sidomos së shtatori, kur më ledhëm aty, sa kam filluar shkollat, sa jemi këty për pushimet dhe pastaj iniciatorët dhe organizatat ndryshme prezentojnë punën e tyre dhe aktivitetet e tyre. Mirë, me tush është interesant se harrova për Haj Bajrami, se ne s'kemi qenë këtu. Pandena s'kemi qenë këtu, po pra, dhe më hënën shqiptarët musliman dhe gjithë bota muslimane dhe më kanë pas festën e Kurban Bajramit, gjatë vikendit që iku, kështu që ne nuk ishim prezent, shohim këtu në lokal se ka mbetë diçka nga ajo, që do të marrim ne nga ajo, më vonë ato senet e ëmbra që janë si tradicion. Ëmbëlsira se kujtoj njerëz që kurbanë kanë marrë. Kurban ne nuk ëmbëlsira. Po alush në shumicën e rasteve kurbani kur pritet në altet i dhurohet atyre skamnorëve. Ata që në kanë edhe një pjesë e vogël e ndalin shumica atyre që prejnë kurban më për vete. Kështu që ne po ashtu derisa jemi tek aty kemi edhe një format tjetër që në lokalet e qendrës tonë, pra ne lajm pak më të hidhur, lajm mortor, ku Qeri Myseni me prejardhe dhe më honën nga Republika Kosovës, përgatësisht Prishtina, a ka ndruar jetë javën e kaluar dhe kështu që tani në lokalet tonë, dhe më honën ceremonia e vorrimit vetëm se është kryer në Kosovë, në vendlingjen e ti, ne familjes shprehim ngushëllime, po ashtu edhe tani shpërndajmë lajmin për pamjet që do të ketë në lokalet e qendrës islamike, pra nesër, data 17 për shtunë, nga ora 13:30 deri në orën 18:00, do të ketë pamje në lokalet e qendrës islamike kundërshtiptare këtu në Oslo, aty ku jemi edhe ne me studion tonë. Për informata më të thellësishme mund të kontaktoni me djalin e të ndjerit Dardan Hyseni në celularin 469 8295.
Pra kjo është informacion për të pame në lokalit e qendrës, ku është radioja, ku është shkolla, ku është xhamia, gjitha ato, pra, të gjitha ata që kanë mundësi, është mirë të vinë, pra, edhe të jemi së bashku këtu. Alush, kemi edhe diçka tjetër. Edhe informat tjetër? Po, kjo informat nuk do shta do tjetë pak edhe ma sensibilizuse për gjithë shqiptarët, se dje kishim edhe 7 vjetorin e vdekjes, edhe një njeriu që sakrifikoi shumë për komin, kishim muajin e sakrificës në dhe aspektin vetar, po ku të kthejme në atë komtarën ton dhe politikën ton shumë vjeqare, dhe më të ende problemin të kemi të pasgjithëra, kemi njeriun idealistin më të madhë, më të kombit, të ndjerin tani Arben Xhaferi, dhe unë kisha pas dëshirë për gjithë ata dëgjust dhe ne që jemi shumë kurios të dim pak më tepër për ecurit e asaj kohë të politikës, politikës bërjes në Republikën e Maqedonisë dhe gjithandej ku ai shpërndau ide të mira, Albin Kurti ka shkruar disa fjalë për Arben Xhaferin. Dhe tani unë mund ta lexoj nga mendimi i tij për Arbenin. Arben Xhaferi kishte për qef një thënje të Umberto Ecos për politikën si mendim në ecje. Si që duke ecër, thoshte Arbeni, dhe qeshej do të vënë mikrofonin për para dhe duhet të flasësh. Qesheshim të gjithë që ishim e të. Arbeni kishte një farë sikleti të mbrenshëm se qfar ju desh politika. Kishte një pendim për vetën në politikë, por edhe një pasion për politikën kombëtare. Ky tension është vetë mohimi. Pa këtë tension nuk do ta njihni Arben Xhaferin si politikan. Me këtë tension Arben Xhaferi ishte më shumë se politikan. Përmes kësaj distance, kritike ndaj politikës, ai ishte politikan mbi politikën. Dhe përmes këtij mohimi të politikës, ai garantonte substancën e saj. Arben Xhaferi ka hyrë më shumë dije në politikë dhe ka prodhuar shumë dije në politikë, sepse mendimi i tij ka qenë mendim në ecje, mendim që nuk ndalej asnjëherë. Sëmundja që ka plojë një mendje e pacifizoi atë fizikisht, por se mendja e tij u bë më dinamike se kur më parë. Ashtu si kurse në trupin e ngurt zihen pafund atome e grimca tjera me shpeci maramense, ngjashëm në siluetën e ngadalsuar të Arben Xhaferit punonte mendja e tij krijuese. Ndonëse i kufizuar dhe i dërmuar nga Parkinsoni, shkrimet më të mira dhe më të fuqishme të Arbenit ishin pikërisht ato të dekadës së fundit të jetës së tij. Arben Xhaferi ka lënë një trashëgimi të pasur dhe ka dhënë një kontribut të paçmuar në politikën kombëtare. Mirë po, ai kishte një kapacitet me potencial në rritje që vdekja e tij na rrëmbeu. Kemi aq shumë tekste e intervista të vlefshme të tij, por se kemi edhe shumë tekste e intervista të tjera të cilat duke mos mundur me të i bëj ai si bën dot askush tjetër. Vepra Arben Xhaferit është shumë e madhe se sa jeta e tij. Ama po të rronte edhe ca më gjatë, kjo vepër do të rrite edhe më shumë, edhe më tepër. Vdekja nuk e mori Arbenin në perëndim të intelektit të tij, por atëherë kur ai po ndriçonte më të shkëlqimin e mundshëm. Kjo është arsyeja pse Arben Xhaferi pituam aq shumë që e patëm dhe humbëm po ashtu shumë që se kemi më. Të gjithë politikanët kanë mendime, mendimet kanë shumë politikanë, por se të menduar kanë fare pak politikanë. Arben Xhaferi të mrekullonte me të menduarit e tij. Vështirë të gjesh një ndërshqiptar politikan të tjerë, e sigurisht jo vetëm politikan, që nxjerrin aq shumë margaritar teksa mendojnë me zë për një çështje e temë të caktuar. Në qetërn an, Arben Xhaferi nuk e mundur të ja ndërrosh mendjen me që i kishte gjëra të menduara mirë, ndërsa në anën tjetër të menduarit e tij aty për aty ishin brillante si askujt tjetër. Ecja e mendimit të tij ishte jashtëzakonshme dhe fascinuese. Do të thonë me kaq ne kjo ishte kaq. Ju ndiqni Radio Rilindja. Shpirti ndjenja pasionin ka vetëm një emër. Radio Rilindja. Ja prometosh me të vërtet një shkrim shumë i mirë, edhe ai ka qenë një njeri, një politikan shumë i madh, kur e përmend edhe smundjen e tij për shembull
Parkinsoni është shumë interesant, edhe me gjithë smundjen edhe punoj këtu, më thon vetëm se e mundoj ka ajo shumë mirë po. Po pra, smundja vetëm se e kufizoi fizikisht. E kufizoi fizikisht. Ai shkrimet e tia dhe gjithçka më ashtu si Albini e Cek, ata mbetën që askush tjetër nuk mund të i vazhdoj. Ka qenë domthon aq domthon ideatori i fortë i politikës edhe domthon gjithsa të skeletit për bashkim kombëtar gjithçka që sot e kanë zor të kuptojnë. Edhe mund të them edhe një sepse politikanëve më të denjë që i kemi nga pala Macedone në tash në Republikën e Maqedonisë së Veriut, ata kanë fjalë të mira për Arbnin, sepse Arbni nuk ka qenë një njerëz, domethënë që ka dinë ta nënshmojë apo të ndëshkojë një popull tjetër dhe të jap hapësirë më tepër popullit ton. Po ai ka kërkuar domethënë mesin atyre popullit ku kemi qenë edhe ne aty, që ti shpjegoj dhe të ta ndërtoj atë barierën, atë urën, domethënë që mos ketë më bariera, mos ketë ndarje. Edhe vazhdojmë ne ti kemi prioritet ata që i takojnë, ato domethënë elementet shtetërore që i takojnë një popull, sikur ne që jemi domethënë sepse ne nuk kemi minoritet, pra ata Arbeni punoi shumë që ne të jemi pjesë e shtet ndërtimit të Maqedonisë, jo vetëm se pjesë e minoritarëve, sepse kur ne tani na fusin në pjesën e minoritarëve në kushtetutën apo preambullën e vetë shtetit të Republikës së Maqedonisë, ne jemi atë të barabartë me serbët, romët, turqit, gjithçka që janë në numër shumë të vogël, kurse ne jemi shtet përbër sepse kemi numrin mbi 40%. E pra, ne do ta përkujtojmë gjithmonë, do të thonë çdo vit edhe ne Arben Xhaferin edhe shumë njerëz për atë kontribut të mbaj të kombit. Shpirti, ndjenja, pasioni ka vetëm një emër. Radio Lili.